16 prilli, dita ndërkombëtare e personave të zhdukur me dhunë, sot është shënuar me mbledhje përkujtimore në kuvendin komunal të Ferizajt. Shefi kabinetit të kryetarit Albion Sherifi ka thënë se dhëmbjen për të pagjeturit e kanë ende të freskët, ndërsa janë 16 persona për të cilët nuk dihet asgjë për fatin e tyre e të cilët vinë nga qyteti Ferizajt. Është e rëndë pesha e mallit, loti i dhëmbjes që përshkon shpirtin e çdo familjari për të shtrenjtët e tyre, fati të cilve tash e mbi dy dekada ende nuk është zbatur. Lufta jonë për shlirim u kurorzua me lirin, për pjekjet, sakrificat e brezave ndërshekuj për Kosovën, për lirin e saj, për shtetin ton, nga ëndra u shëndrua në realitet tash e 25 vite me parë. Por ama, trupi Kosovës e lirë u plagosë rënd, mbeti me plak të thella, me vuajtje të pambarim gjermë sot, si kurse është fati të pagjeturve që pëmbahet peng nga politika e pushtuesit, e një llojt si atëherë edhe sot, që bëri gjithfarë mundi për të shparosur popullin tonë. Rruga jonë për liri, la gjurëm të thella plage në trupin e Kosovës. Janë dëshmorët, janë herojnët, janë martirët, luftetarët e lirisë, ata që me sakrificën e tyre i vunë vullën lirisë e Kosovës. Të pagjeturit janë dhembje kësaj shoqërie, janë dhembje që të i kalon familjet, janë dhembje detyrim edhe për institucionet që të bëjnë të gjitha përpjekjet, që të vënë çdo kusht në rrugën për të ecur përpara për të gjetur e zbardhur fatin e të pagjeturve. Për rëndësinë e përkujtimit të personave të pagjetur folën edhe përfaqësues nga institucionet që merren me këto raste. 25 vite pas krimeve të përmasave gjenocidiale të kryer nga forcat serbe, nga policia dhe ushtria serbe gjatë luftës në Kosovë, pas krimit ende të pandëshkuar të Serbisë, lufta e familjarëve, viktimave të zhdukjes me dhunë, ende s'ka përfunduar. Deliria vazhdon të mbetet jo e plotë. Sot këtu në Ferizaj, por gjatë këtyre datave, gjithandej edhe Kosovës. Ne sot jemi të buar këtu për të përkujtuar të zhdukrit tonë. Falenderojmë nivelin komunal që e ka zgjedhë datën 16 prill që të jetë dita e të zhdukurve të komunës e Ferizajt, ku shumë prej komunat nuk kanë datë për të zhdukurit, që kanë me numër të madhë. Jemi dëshmitarë të kohës dhe të luftës. Zhdukja dalohet në dy mënyra, zhdukje e kuptim dhe zhdukje pa kuptim. Nëse është zhdukje e kuptim, kuptojmë se institucionet e shtetit sërbë, policia, ushtria dhe të tjere i kanë kindapuar në mënyrë administrative dhe komanduese të më të dashurit tanë. Dhe tash, atë ne e dim në rrugtimin e tyne deri ku kanë shku, por nuk e dim vend qëndrimin e tyne ku janë, por nuk e dim asë përfundimin e tyre se ku janë. Shteti sërbë ka kryer një krim gjenocidial deri në kanibalizëm. Edhe pas 25 viteve ende nuk dihet për fatin e tyre, ku pjesën më të madhe të tyre i morën të gjallë. Këtë curisë, si po zhvillohet, kjo i curisë si po zhvillohet në zbarën e fatit të tyre, nuk besojmë që do të ketë një përfundim të shpejtë. Andaj, gjithmonë kemi thonë që pa trisnin e ndërkombëtare, kjo çështje nuk do të ketë zgjidhje. Si po shifet, qeverit nuk e kanë pasur edhe nuk e kanë prioritet të parë, si që kanë përmtuar këtë qështje kështë ndjeshme. Andaj neve nuk në mbeti tjetër, neve familjarve, vetëm se t'i përkujtojmë, t'i përkujtojmë të dashurit tonë, të cilët ende edhe 25 vite nuk dihet fati i tyre. Misioni i Komitetit Ndërkombëtar Kryqi i Kuq vazhdon të jetë realizimi projekteve që kanë për qëllim zgjerimin e informatave rreth personave të pagjetur, ka treguar përfaqësuesja e këtij komiteti Adelina Bekteshi. Projekti jonë më i rëndësishëm sot, që ka bojmë na çdo ditë në zyra tona, është hulumtimi arkivave ndërkombëtare për me gjithë ndo një informat të re sa i përket fatit edhe vendodhjes e personave të zhdukun, në mënyrë që të paktën dhimbja e familjeve mu lecu nëse fatit dhe vendodhja e tyre gjindet, edhe ata kanë rastin mi varos familjart e tyre që bile një kapitull
i dhimbjes mu mbyll. Pas mbledhjes përkujtimore u bën homazhe pranë obeliskut për të pagjeturit e Ferizajt.